Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Ushqimet që përmirësojnë aparatin tretës dhe ndihmojnë në rënje në pesh. Një shprejhje thotë se mëngjesin dohet të hamë si mbret, drekën si princ dhe darkën si një i varfër. E duket se ne bëjmë pikërisht të kundërtën. Mëngjesi është vakti më i rëndësishëm i ditës, shmanget thuajse nga të gjithë. Një nga arsyet pse mëngjesi është kaq i rëndësishëm është sepse problemet e pakëndshme me sistemin tretës, si gazrat apo fryrja e barkut, ndodhi vetëm kur një person nuk konsumon asgjë deri përpara orës 10. Ne kemi përmbledhur poshtë të gjitha ushqimet e frutat që mund të konsumohen pa u gatuar në mënyrë që mos t'ju marrin kohë e ju të mos të dilni nga shtëpia me barkun bosh. 1. Tërshëra përmban shumë fibra, acid yndyror omega 3, folate dhe kalium. Kosi. Kosi përmban proteina dhe probiotike që janë të rëndësishëm për sistemin tretës. 3. Kivi. Kivi ka pothuajse aq shumë vitamina C sa një portokall. Gjithashtu ai përmban kalium dhe bakër. 4. Farat chia. Farat chia të përzierë në një gotë qumësh apo kos nxisin kontraktimet e muskujve në traktin gastrointestinal dhe ju bëjnë të ndiheni më mirë. Farat chia janë të pasura me magnez, minerale që përmbajnë indet e muskujve në muret e zorrëve. 5. Pini çaj në vend të kafes. Kafeina si pijet e tjera të gazuara mund të nxisë acidin dhe të çojë në urth. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja ti bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informon dhe miqtë të tu.